Kush del nga ndihma ekonomike dhe ka mundësi për pun, ka me njëherë në dorë nga shteti 55.000 lekë për të shkuar dhe për të bërë një kurs profesional. Deklarata është bërë nga Kryeministri i vendit Edi Rama gjatë një takimi që ka zhvilluar me punonjës të njësi për marjeje private. Kush del nga skema ndihmës ekonomike por që është i aftë për punë, do të marrë më tepër para, cila të cilat do t'i shpenzoj për të ndjekur kurse profesionale. Kryeministri Rama tha se pas marrjes së një zanati këta qytetar do të mund të drejtohen zyrave të punës. Kreu i qeverisë tha se mandati i dytë i mazhorancës socialiste do të përqendrohet tek punësimi. Kush del nga ndihma ekonomike dhe është i aftë për punë, del nga një situat ku merte mesatarisht 35.000 lek të vjetra. Dhe ka me në dorë nga shteti 55.000 lek që të shkoj dhe të bëj kurs profesional në qëndrat e formimi profesional pra merë një shumë të barabart me mesataren e re të ndimës ekonomike që do tjetë 58.000 lek në do të arim që shumë njërës të ndzjerim nga qërthulli vicios i varfris si status dhe i indimës ekonomike si lëmoshe për jetëshme dhe ti përfshim në tregun e punës. Ky mandat i ri është thelpsisht mandati i punësimit. Mandati i një ndryshimi rënjësor të raportit me punën dhe të integrimin në punë për mes aftësimit. Kreu i qeverisi bëri këto deklarata në një takim që zhvilloi me punonjës të një për marrje private. Arsimi profesional shihet si një mundësi e mirë për të ulur papunësi në vend, duke stimuluar edhe krijimin e si për të reja.